janë edhe marrëveshje strategjike? Për 100 vite studime, 100 vite sundim serb, që nga mbretëritë e bashkuara, mbretëritë serbe atëherë deri më sot, deri në kohën e Miloševićit që kemi rrezu. Këta kanë provuar të instalojnë në mendjen dhe psikën e shqiptarëve se edhe të botës marë, se shqiptarët nuk janë të aftë të mbajnë shtet. Dhe kjo çfarë po ndodh, që nga viti 2019, kur në pushtet ka ardhur ky person, apo që nga 97 takimi i Brezovicës, ku Stanishiqi ka thirrë gjithë argatët e vet atje. Dhe ju ka dhënë detyrë dhe keni Baton Haxhiun në Prishtinë, në Tiranë keni. Thirrne, thuj ka thonë Hyseni Berisha dilet e shmo, si e ke marrë detyrë me integruar, me infiltruar Albin Kurtin në procesin politik, duke e fut në Union Studentëve Sfari. Duke formu kanin me atë rikallën e me do tjerë që tash basi kur lufton. Duke kriju lëvizjen e cila ka refuzuar çdo veprim përfshi dhe luftën e drejtë pavarësia. E formimi i ushtrisë e ka refuzuar në emër do kauzave që i krijon me Recep Qosin e me këta akademik tonë që sot Qosja, Dacie, po preferojnë me i korrigju kufit duke shkëmby territore. Pra, këta tregojnë që janë akademik që i kanë marrë titujt nga komiteti central në komitet SKU, komiteti qendror i Partisë Komuniste të Jugosllavisë. Sepse sot ata janë akademik, dhe imagjinoni për fatkeqësinë tonë. Veç vënin komparacion me Dobrica Ćosićin, akademikun e fundit serb që nga Garashenini e këtu. Këta predikojnë ndrim territorësh e çka me ndru për te kufive të Kosovës është prapë Shqipëri. Prapë janë shqiptarë. Pra, ta po thojnë, o burrat që japim do toka shqiptare e ti marrim do fshatrat Luginës. Po jo më zotni, edhe Lugina o term slav. Kosovës lindore nuk i thojnë asnjëherë, Lugini thojnë. Siç i thojnë edhe serbët. Pra, këta janë autoritetet që përfaqësojnë interesat strategjike të Serbisë, sepse janë akademik që i ka bërë Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Jugosllavisë, përfshi Qosën që ka qenë antar hyjmor shtre i Mladi si ka pas temë në që ka këtu prime shumë Kosovë. Pra, Rankovići, Mladi Rankovićevci, Rankovićet të rinj. Synimi tyre ka qenë eliminimi i kulturave komsive, do më thonë edhe një shqiptarve, dhe krijimi i kulturës jugoslave. Dhe tani vjen ky Recep Qosi, e ai dati tjetër që nuk shkon atje në Preshevë, e me u bë deputet në Parlament Serbisë, e aty mi bën luftën për shqiptarët, po vjen do me na bë rrugovën tonë në Kosovë. E Recep Qosi më shkon Vutaj, e me bën shqiptarin e madh në Parlament Mali Zir, mi mbrojt drejtat e tyre që sot i kanë zhdu. Shqiptarët numëron gishta sa kanë met në ato treva, por vjen në bën atë dhëtarin e trunin e Albin Kurtit, i cili po ashtu duhet më shku më bë deputet atje në vendlindjet vet, e me bë luftën për shqiptarët dhe çështën shqiptar madhzi, e në Serbi, e në Maqedoni, e në Çamëri ata të juve të tjera. Se Kosova e ka pas një Ibrahim Rugov, një Adem Jashar, një Hashem Thaçi që ka po shtet pavarur, dhe sot nuk ka nevojë për këto teoricien demagog bosh akademik që vinë na nxisin tema për shkëmbim territorësh, për korrigjim kufish. Kosova ka dhënë verdiktin e vet, e ka shpall pavarësinë, ka kufi që ja kanë njohur ndërkombëtarisht me thekë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, kur flas këtu, mesazhi që ta po përqojnë është pasja për me mbajtë shtet. Unë kam shumë shpresë se në drejtën ndërkombëtare është një institut R2P, Right to Protect, kur shtetet popujt dështojnë të mbrojnë institucionet e veta. Dhe shtetin e vet, atëherë në bazë drejtën ndërkombëtare, fuqitë si Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë të drejtë të ndërhyjnë. Sepse është investim i krejt bashkisë ndërkombëtare, por me theks i liderit kryesor, aleatit tonë kryesor Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për ta bërë këtë shtet edhe në aspektin gjeostrategjik të Amerikës, por edhe në aspektin strategjik shqiptarëve që duan lirinë dhe demokracinë. Fatkeqësia është të vjen një klasë e tillë politike dhe gjen lider pa përgatitur, lider që kanë krizë identiteti, edhe njerëzit me krizë identiteti janë të rrezikshëm. Monin men, filozofia e njeh shumë të tillë, po një ndërta është Hitleri. Adolf Hitler ka pas krizë identitetit vet. Dhe është kthyer në rrezik të komunitetit që ai e përfaqëson. Tipike për leadershipin e sotëm Kosovë, në veçantë Albin Kurtin. Qartë. Mirë, zoti Berisha, për ta mbyllur sepse jemi në fund, ka pasur një përplasje mes kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe kryeministrit Kosovës Albin Kurti një ditë para se të zhvilloi edhe protesta në mbështetje të UÇK. Si e keni parë këtë përplasje mes dy liderëve? Rivalitet për të marrë pozicionin e të parit në raport me Soros. Dhe tubimin çdo zë që është pro mbështetjes të drejtës imazhit të ushtrisë shqiptare të Kosovës e mbështes dhe duhet mbështetur mbi atë motivin një kom një qëndrim, siç e kemi bërë. Por atje u realizuan disa aspekte. Në aspektin emocional, ishte kategoria emocionale
që dëshiron të tjetë pjesë të saj. Janë për të respektuar sepse respektojnë atë vlerë. Në aspektin moral, ishin ata që duhet moralisht të mbuloheshin apo të jenë aty dhe një kategori pastaj të spastrohen për shkak se ndjen pengjes kaluarës tyre kanë deficit në atë se nuk kanë qenë anë dur të historisë në atë kohë. Janë edhe ata që duhet të jenë aty sepse duhet shihen, janë kategoria politike, duhet shihen për skaj popullit e për krejt dhe ato që kes nëse dojnë me të skenin politike, dhe e fundit është kategoria që në vend se të përdorte mbulesën morale të jetë atje, ata qëndruan në Prishtinë dhe filluan të quajnë se të gjithë ata në rreshtin e parë janë bashkëpunëtorë të atij shehollit, të atij spionit, të shehollit që është arrestuar. Imagjinon rreshtin e parë kishte luftëtarë të mëdhaj, ishte edhe vetë kryetari i veteranëve që është pa këmbë. Ishte edhe Ferhat Ademaj që i ka luftar që i ka humbë 2 këmbët në koshare, i kish këmbët proteza dhe unë ja kam falë një uniformë të FSK-s, kur kam dalë në penzion parakoshëm, dhe ishte vesh në atë uniformë, dhe këta quajten bashkëpunëtorë të Serbisë, e quajten spion Serbisë. E quajten Ali Ahmetin një sheholl në liri. Një njeri që është ABC-ja, organizimit e krejt, deri te lufta, sikur të kishte qenë, i dyshim sipas këtij spionit dhe antarit të organizatës së popullit, organizatorit të gjitha vrasjeve në perëndim gjatë regjimit jugosllav në emër të UDBA-s, dhe tani me syrin e popullit ju e dini atë idenë për të bërë Hashimin edhe krejt leadershipin, profesor doktor që titulli doktor tash i kanë marrë gjithë këta lakejt për rreth Albinit, sepse ju duhen për mbulesë, por sa drejta më baja. Dhe e qun Ali Ahmetin shehollin liri. A ka fyri më të madhe? Një njeri që ka qenë të gjithë hapat e procesit deri tek pavarësi ose tek karakteri deri tek të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni, duke u kthyer në element shtetformues atje, të cilën tani po e rënojnë pikërisht argat e Albinit. Imagjinoni Kërçova që kur s'ka qenë udhëhequr nga Maqedon, tani ran duhet tyne me mbështetjen e këtij far organizimit Vlena, çai thonë që ka kriju Albin Kurti. E në Shqipëri nuk arritje, sepse Edi Rama me gjithatë është shumë i madh në krahasim me këtë, jo vetëm fizikisht, se si vjen as të rripi, por edhe në aspektin e veprave që ka bërë për shtetin, në aspektin politik. Prandaj, në vend se të liderët e 3-4 shtete ku jemi të shtrirë, të bashkohen, të kemi një strategji të përbashkët, jo për bërë invazion në shtete të tjera, por aty ku kemi kriju identitet, ta forcojmë, ta fuqizojmë, aty ku i kemi shqiptarët ende në Sanxhake, në Kosovë lindore, të rënuar, të shtypur, e në Qamëri që jau kanë shkuar dhe identitetin edhe e varët, aty të luftojmë t'ja u kthejmë identitetin. Ta ndërtojmë identitetin e tyre politik dhe territorial, aty ku janë. E jo të kërkojmë bartje të qytetarëve nga Lugina Preshevës në Kosovë, siç ka bë presidentja jonë në ka sjell letër, dokument në Komisionin për Siguri dhe Mbrojtje që procedurat për dhënie të shtetësisë për shqiptarët e Kosovës lindore të shkurtohen më njëherë dhe t'ju jepet më njëherë shtetësia. E dini çfarë është kjo? Në vitin 45 deri në vitin 51 në Shqipëri kanë jetuar gjithçamt. I ka mbajtur mendima krejt Mbretëria e Bashkuar. Në vitin 51 Partia Komuniste Greke ndërhyn tek Partia Komuniste e Shqipërisë dhe kërkon që t'ju jepet shtetësia të gjithçamve. Dhe u japin shtetësinë. Çfarë ndodhi? U zhdukën çamt. Sepse u bën shqiptar Shqipërisë, e humbën shtetësinë e greke, u ashuan adresat sepse ligji e ka një limit kohor sa guxon me ndaj pa u lajmëruar fare në adresë tonë në shtet tjetër dhe u shuan adresat, i humbën pronat, e humbën identitetin çam në Greqi dhe mbeten shqiptar Shqipërisë dhe sot i kanë Turqi, i kanë për këtë botë. Njëjtë ka vepruar me këtë tradhti në vitin 84, regjimi i Shqipnisë mori vesh se çka ka bërë, po ishte vonë. Unë e majnë mend kur Sali Berisha si president i parë i thot Mitsotakis, i thot sjell çamet po bëjmë Qamërinë. S'ka çam thot. Njëjtën gjë sot e bëni Vjosa Osmani me shqiptarët e Luginës, e Kosovës lindore. Pra, këto janë defektet që po i krijojnë ky leadership, e që unë mendoj qytetarët shqiptarë nëse kanë ngel, sa do pak shqiptar, e kanë një grim dinitet kombëtar, duhet një herë mirë t'i thonë ju. Duhet t'i thonë ju sepse kemë mbrapa edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i kanë interesa gjeostrategjike që i përputhen me interesat kombëtare të shqiptarëve. E qartë. Mirë, zoti Berisha, ju falenderoj për gjitha informacionet, ishte kënaqësi.
Faleminderit për interesin. Mirë, ishim me zotin Isem Berisha, do të bëjmë tashmë një përmbledhje të shkurtër se çfarë diskutuam në pjesën e parë dhe çfarë diskutuam në pjesën e dytë. Ndalëm nga lindja e mesme ku armpushimi në Gaza po vihet sërish në provë dhe nga kevi zhgënjur nga refuzimi i Trump për raketat Tomahawk deri tek politika brenda Kosovës, ku Albin Kurti akuzohet për heshtje në formimin e qeverisë së re dhe për plasje dramatike mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit dhe Ramës, pra shëndes edhe tensionet në Ballkan. Ne me kaq po mbyllim për ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish ditën e shtunë.